Shqiptarët në botë është bloku më I dashur dhe më unik në Asist sepse aty nga java në javë kemi mësuar për sukseset e basketbolistëve tonë në arenën ndërkombëtare. Prandaj sot po e rumbullakojmë vitin me një emër I cili na ka bërë shumë krenar gjatë 2021-shit. Është ky Edon Magjuni, basketbollisti I ri që po mahnit me paraqitjet e tij dhe për të cilën ishte 2021-shi definitivisht një vit shumë i suksesshëm. I biri I basketbollistit të njohur kosovar Besim Magjunit, Edoni u lën dhe u rrit në Finland, kurse si vjet e bëri një hap të madh drejt majave të basketbollit evropian. Sa I përket Prishtinasit Kenan Spahiut, ai ka pas një vit jo shumë stabil, I është dashur të ndrojë dy ambiente, mirë po në fund të këtij viti, po më duket që është rehatu dhe ka gjetë qetësin duke u kthyer tek Beşiktaşi në Turqi, pra në foljen e vet të vjetër dhe me këtë I është kthyer edhe forma e shkëlqyeshme. Në vazhdim, Enkas për ju, bloku shumë I dashur dhe unik në Asist shqiptar në botë. Sa I përket shqiptarëve në botë, viti 2021 ishte viti Edon Magjunit. Edoni sezonin 2020-21 e mbylli si nën kampioni Estonis me ekipin Parnu, si lider I skuadrës me mesatare prej 17.3 pikëve e 4.9 asistimeve, ndërsa Federata Estonese atë e rënditi në peshën e vitit. Në verë, Edoni u transferua tek nën kampionja e Holandës, skuadra e famshme evropiane Den Bosch nga Haga, ku suksesit e Edonit vazhduan dhe faqeve të tij maestrale, ekipi I tij mbylli vjeshtën në mënyrë perfekte. 14 ndeshje, 14 fitore. Edoni madje është gjashtëmbëdhjetësi më I miri I ekipit me 16 pikë, ndërsa shton edhe 5 asistime për ndeshje. Përpas në Ligën Unike Holandeze o Belgja I shkëlqeu për Den Boschin edhe në garat evropiane në FIBA Europe Cup, ku në 6 ndeshje pati mesatare me 12.5 pikë e 4 asistime. Por as kjo nuk ishte e tëra, sepse Edon Magjuni ishte I suksesshëm edhe me kombëtaren e Finlandës. Fillimisht në shkurt, kur kontriboi që Finlanda me 2 fitore të rëndësishme të kualifikohet në Eurobasketin 2022, kurse Edoni bëhet shqiptari 4 që arrin në një evropian, pas Ermal Kuçës, Gardan Berishës dhe Kenan Spahiut. Ndërkohë paraqitjet e shkëlqyeshme të Edonit me Finlandën vazhduan edhe në vjesht, kur filluan kualifikimet për botërorin 2023. Në duelin e parë kundër komshinjëve suedez, Finlanda edhe pse pësoi disfat, Edoni ishte në mesin e më të mirëve, me 10.2 asistime, ndërsa Dit Novon ishte lider I Finlandës në fitoren e madhe ndaj Kroacisë. Edoni ishte briljant dhe më I miri me 15 pikë dhe 5 asistime, kurse treshët e tij vendimtare ishin në fokus të gjitha mediave evropiane dhe rrjetet sociale të FIBA Evropës. Në përgjithësi ishte ky një vit shumë I suksesshëm për Edonin, qoftë për ekipet për të cilat luajti apo në aspektin individual, dhe gjitha këto asisti ka përcjellë në hap dhe ju ka sjellur juve. Edonit ju urojmë shumë shëndet dhe vazhdimin e sukseseve edhe më të mëdha në vitin 2022. Prishtina si Kenan Spahiu pati një vit të vështirë dhe të parehatshëm, pasi u detyrua të ndryshoj tre klube. Vitin 2021 Kenani nisi me Fenerbahçen për të cilën luajti 45 ndeshje, 35 në elitën turke dhe 10 në Euroleague. Në Superligën Turke ai pati mesatare prej 6 pikëve, 3 kërcimeve, ndërsa në Euroleague pati shumë pak minuta. I pakënaqur me trajtimin në klub, Kenani vendosi të rikthehet në elitën spanjolle, por kësaj herë te Zaragoza, ku luajti në 18 ndeshje, 12 në elitën spanjolle dhe 6 sësh në FIBA Europe Cup. Edhe pse e filloi mirë me Zaragozën, megjithatë minutat e tij filluan të kufizohen nga trajneri Ponsarnau dhe kjo e bëri Kenanin të pakënaqur duke e bërë që të vendosë rikthimin e tij në Turqi, kësaj herë në një skuadër tjetër nga Stambolli, për të cilën ka luajtur në të kaluarën tek Beşiktaşi. Aty Kenan Spahiu u ribashkua me trajnerin Ahmet Kandemirin, ish trajnerin e Sigal Prishtinës, por edhe Erxhan Osmanin, duke krijuar një mini koloni kosovare. Dhe ndërimi I ambientit ja ndryshoi edhe disponimin e Kenanit, I cili shpërtheu menjëherë dhe filloi me lojë briljante dhe mesatare fantastike prej 13 pikëve dhe 7.2 asistimeve për ndeshje, kurse në ndeshjen e vetme në FIBA Champions League kundër Oldenburgut, por sa arriti në Beşiktaş shkëlqeu me 17 pikë, 5 asistime e 5 kërcime. Kenani asisti po ashtu I uron një vit të shëndetshëm dhe me shumë suksese në vitin e ardhshëm 2022. Erxhan Osmani në vitin 2021 u ballafaqua me lëndime të shumta, por përkundër tyre ai ishte në mesin e më të mirëve tek Beşiktaşi. Për shkak të dëmtimeve të shumta, Erxhani si vjet zhvilloi vetëm 10 ndeshje, 5 në elitën turke e 5 në Ligën e Kampionëve. Në kampionatin turk, Erxhani ka mesatare prej 12 pikëve, 4 kërcimeve, kurse në Ligën e Kampionëve është më modest me 5 pikë e 4 kërcime për ndeshje.
Arlin Konjuhi, 16 vjeçari, lindur dhe rritur në SBA gjatë vitit 2021, pati një sinur fantastik në ligën e gjimnazeve në shtetin Texas dhe njëkohësisht u paraqet për mrekulli me ekipin Team Fox, që është në pronësi të yllit të NBA ligës De'Aaron Fox. Në dyja skuadrat, Arlindi pati mesatare mbi 20 pikë dhe shkëlqimi i tij vazhdon me intensitet të lartë dhe po e dallon nga të tjerët. Asisti dhe asisti online ishin të parë që raportuan për paraqitjet fantastike të Arlindit dhe kjo ndikoi që ai të ftohet në përfaqësuesen e Kosovës U16, të cilës u bashkua në FIBA U16 European Challengers që u mbajt në Prishtinë. Edhe pse Arlindi nuk luajti në të gjitha ndeshjet për shkak se rezultoi pozitiv me Covid, ai në dy ndeshjet e luajtura shkëlqeu me mesatare prej 20 pikëve, 3.5 kërcimeve e 3 asistimeve për ta udhëhequr Kosovën drejt vendit të parë. Viti 2021 ishte i suksesshëm edhe për bashat kosovare, ku talentet tona, 16-vjeçaria Astera Tohina, 18-vjeçaria Dea Pushkulli e 18-vjeçaria Enisa Kameroli nënshkruan për kolegjet amerikane. Astera Tohina paraprakisht në sezonin 2020-21 debutoi në Superligën Spanjolle me ekipin Prometes, ndërsa së fundi ajo ka nënshkruar për kolegjin Washington State Cougars në SBA ku do të garojë në NCAA Divizioni 1. Dea Pushkulli gjithashtu nënshkroi kontratë me një kolegj profesionist amerikan, University of Duke's Lady Dukes, i cili ndodhet në Pittsburgh të Pensilvanisë dhe bën gara në ligën NCAA Divizioni 1, kurse Enisa Kameroli nga Prishtina arriti të transferohet në SBA tek Tyler University. Njëra ndër lojtarët më të mira kosovare viteve të fundit, Saranda Daci, vitin 2021 nisi në Superligën Çeke të Slovanka, tek e cila luajti në 10 ndeshje me mesatare prej 7.5 pikëve 6 kërcimeve. Kurse gjatë verës, Daci luajti me Kosovën A në Evropianin për shtetet e vogla, ku edhe fitoi medaljën e bronzë, duke qenë ndër më të dalluarat me double-double mesatare prej 14 pikëve 11 kërcimeve për ndeshje. Ndërkohë, lajmi edhe më i mirë erdhi në Vjeshk, kur Saranda e vazhdoi karrierën në elitën e Turqisë tek skuadra e Bursasporit, me të cilën aktualisht dhe pozicion e katërt me 7 fitore, 3 humbje.